Në këtë spital në Nju Dehli, shtretërit janë plot me pacientë dhe furnizimi me oksigjen ka mbritur në një pikë kritike duke çuar në rritet numrit viktimave. Në disa raste mënyra e vetme që një pacient i ri të siguroj një shtrat në pavionët e kujdesit intensiv është vetëm nëse vdes një pacient ekzistues. It is not about being let down. Kjo nuk do të thotë se ata po lihen pas dore. Jemi në kolaps, nuk kemi kohë na vi keq për dikën, ne po humbasim pacient. Të gjithë e din, nuk ka asgjë të fshehtë. Guvernatori e di, administrata gjithashtu të gjithë. Everybody knows it. Kriza nuk po jep asnjë shenjë zbutje, gjë që po krijon raskapitje të personelit mjekësor. Drejtori i spitalit Sami Traj e krahason situatën me një katastrofë madhore dhe thotë se përgjigja ndaj saj duhet ishte e ngjashme me përgjigjen pas një tërmeti. If there is any help that we can get from the west or from any other. Nëse ka ndonjë ndihmë që mund të marrim nga Perëndimi ose nga ndonjë vend tjetër, nuk është vetëm oksigjeni. Kjo është si çdo katastrofë madhe. Çfarë ndodh gjatë një tërmeti? Vin ekipe mjekësh, infermierësh, shtretër spitalor, si dhe ndërtohen spitale nga e para me shpejtësi. Kjo duhet të ndodhë. So that is what we has to happen. Prej fillimit të pandemisë në Indi janë regjistruar mbi 20 milion raste me COVID-19, duke renditur në vendin e dytë në botë pas Shteteve të Bashkuara që llogarit mbi 32.4 milion raste. Numri i viktimave në Indi ka arritur në mbi 222.000. Vetëm të hënën ky vend raportoi rreth 370.000 raste të reja me koronavirus dhe mbi 3.400 vdekje. Shifra këto që ekspertët besojnë se janë dhe më të larta për shkak të mungesës në shkallë të gjerë të testimeve dhe raportimit jo të plot të viktimave.